Shkodra u trondin nga dy shpërthimet një pasqesh me eksplozive në orë të parat mëngjesit të sështunës. Shpërthimet ndodhe në dy bizneset e njohë në kërë qëndrë në vriut. Si pas policis, rëthores 2.20 në deri e supermarketit në pronsit e Florence Markut, është vendosur lën plase duke shkaktuar vëtëm dëme materiale. Dërsa shpërthimi tjetër ndodhi në deri një biznesi tjetër privat në qëndrë qytetit e Shkodrës një butikë robash, ku godinan cili ndodhe shpërthimi është në pronsit e Gjemal Bushatit regjistruar vetëm dy dit me parë në stajk të bashkisë Vaudes. Në banesën një 66 veçari u vendosë lënë plase duke shkaktuar vetëm dëme materiale. Edhe kjo njare vion të mbetet pa autor, ndërsa policia ka njëftuar se popullon për identifikimin dhe kapje në autorëve të vendosis e tritoleve në rajonin e Shkodrës.